Mi mbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Në fokus të emisionit të sotëm është pikërisht liria e medias, duke u fokusuar pikërisht tek digitalizimi, apo zbatohet siç duhet ai nga ana e autoritetit medias audiovizive. Për diskutuar lidhje me këtë çështje, unë sot kam të ftuar ARQILE GOREA, si dhe gazetarët Artur Nura, Basir ÇOLLAKU dhe LLAMBI KALLÇO. Mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim. Mirë se u gjen. Përpara se ta fillojmë me të ftuarit, unë ju ftoj të ndjekim një insert për të sqaruar pikërisht situatën e digitalizimit. Apo zbatohet siç duhet apo jo? Administratorët të medjave lokale në Shqipëri janë mbledhur në një takim ku kanë diskutuar mbi procesin e digitalizimit dhe zbatimin e ligjit për median lokale. Përfaqësues të shoqatës së rrjetit të këtyre televizioneve kanë vënë dukje me anë të reagimeve të tyre se në një moment kur nga çdo tryezë vendore, qendrore dhe ndërkombëtare kërkohet që publiku të jetë pjesë e vendimarrjes mbi çdo vendim dhe nismë publike, AMA dhe autoritetet lizbatuese me fokus median kanë kaluar në një situatë të rëndë dhe gati falimentuese në mungesë transparencë të plotë të gjithë mediat lokale me mënyrën se si po operojnë për sa i përket digitalizimit dhe kushteve në të cilat zbatohet ky proces. Një ndër pikat ku është vënë theksi është mosmarrja në konsiderate vazhdimësisë misionit të këtyre televizioneve që në ditët e muajit e vitet më të vështira që ka kaluar vendi ynë me sakrifica mbi njerëzore kanë informuar dhe mbajtur lart moralin e komunitetit. Ndodhja përball një situate të tillë ku pritej siç është thënë në takime të veçanta, kujdesi dhe respekti i shtetit ndaj kësaj pjese të domosdoshme, frymarrjes së shoqërisë, sot ato ndjehen të braktisura në mungesë të plot transparence dhe në një situatë gati-gati armiqësore për t'i çuar drejt falimentimit dhe lirimit të këtyre frekuencave për t'i dhënë mundësi më të mëdha monopoleve në këtë fushë. Në këtë takim u vendosën disa pika që i propozojnë institucionit autoritetit të medjave audiovizive. Tre vitet e para të transmetimit të infalas, ndërkohë që për shpenzimet i kërkohet shteti të rimbursim në masën 100%, siç përcaktohet në strategjinë dhe ligjin për digitalizimin, një platformë kombëtare duhet të jetë në dispozicion të televizioneve lokale. Ai institucion që ka marrë atë kredi për realizimin e atij investimi, le të përgjigjet na nxjerr kostën ne. Dhe kjo kosto për 3 vjet ne themi të mos e paguim, sepse nuk po na subvencionohet asgjë. I gjithë investimi jon që ka qenë kaq kohë, miliona euro që janë gjithë televizionet lokale, shkon shumë zot me zero. Po kjo s'është drejtë. Edhe çështja e frekuencave ishte një tjetër pikë ku janë dalur përfaqësuesit e transmetuesve televiziv lokal, duke ngritur shqetësimin për mungesën e menaxhimit të tyre në disa qarqe të vendit. Në qoftë se neve na jepni një frekuencë, rajonale gjithë rajonale. Jemi 8 televizion, 10 televizion këtu. Me një frekuencë ne futna gjithë paketë, po e kemi ne. E kemi ne. Ju ta morën një të na futë ai ne. Pse? Ne bëjmë vetë. Po nuk po ndjeki ligjin e Italisë ose se ka Itali, po ndjeki Maqedoninë. Maqedoninë nuk është dhënë asnjë frekuencë lokale. Po dhe vetëm kombëtare, dhe këto janë nisë nga ligji Maqedonisë base. Ajo është ligji. Ne s'ka rrugë të dalë. Nuk ka thjesht me papulegën, do të thonë, të dërohen dhe pastaj ti je i falimentuar automatikisht. Përfaqësuesit e subjekteve të operatorëve televiziv lokal që kanë firmosur këtë dokument janë Tirana TV, Televizioni AVN, Televizioni Lezhë, Televizioni Mati, Televizioni Kuksi, Televizioni Bulqiza, Televizioni Elrodi, Televizioni BBF, Televizioni Alpo në Gjirokastër, Televizioni Shijak, Adrianet TV, Kruja TV, TV6 plus 1, Real TV, TV Kopliku, Televizioni 6 Kavaj, Televizioni Blue Sky, Best Channel Elbasan, Televizioni Skampa Elbasan, Televizioni Bajram Curi, UTV News, Nesër Televizion, Televizioni Lobi, Televizioni Sot Po Gradec, si dhe Televizioni Johaniter. Në këtë deklaratë është theksuar gjithashtu se në mbështetje të detyrës e misionit tuaj për konsolidimin e demokracisë dhe shtetit ligjor ai shumë të dëshiruar, kërkojmë dhe shpresojmë në angazhimin tuaj maksimal në këtë situatë kaq të rëndësishme për vendin, pas ngërçit të krijuar nga kapja e medias në një moment kur një nga kriteret për anëtarësimin e Shqipërisë dhe hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian është liria e medias dhe e fjala e lirë. Rikthehemi sërish në studio. Zoti Goreja, do doja t'i japja ju fjalën parë. A është transparente AMA në lidhje me këtë proces? Pikë së pari do të thënë që aktiviteti i AMA-s, sidomos kohët e fundit, bie nesh me misionin që ka AMA. Në qoftë se misioni që ka AMA është garantimi i fjalës lirë, si një nga ikonat e shejta të demokracisë.
mbrojtja e medjave, mbrojtja e të drejtës kushtetuese të komuniteteve për të informuar dhe edukuar, rujtja e ekuilibrave në tregun mediatik, ama për ironit fatit, ose më mirë me thanë për destinacionin e emrimeve që janë bërë në ama, I ka kthyer kurrizin misionit dhe për rend drejt qëllimit. Çfarë do të thonë me qëllimin? Drejtuesi I AMA-s është një ish drejtor I Digitalbit. I emëruar nga Digitalbi në këtë drejtyrë. Dhe të paktën nga eksperienca ime gjatë gjithë këtij aktiviteti që kam dhe ekipin e tij e ka orientuar në luftë kundra medjave lokale dhe në mbrojtjen e interesave të monopoleve që si që janë djeni gjithë shqiptarët, po kristalizohen në tregun mediatik shqiptarë. Pra është selektiv, në një farë mënyra. Selektiv dhe I egrë, jo I moderuar. Në ofta kjo vjen edhe nga formimi që kanë zotëria në fjalë bashkë me stafin që ka zgjedhur. Mi po, kjo është I barë shumë e rëndë për shoqërinë. Shoqëria është rrezikuar nga monopolet edhe në tregun financiar, dhe në tregun prodhues, dhe në tregun e investimeve, sepse gjithmonë dinosaurit, si mekanizma që vetëm gëlltisin dhe nuk janë të adoptuar me interesat, sjellin gjithmonë deficiencë në pistën ku operojnë. Tash I për momentin që po flasim jemi një situatë që jo vetëm ne televizionet e vegjel, por dhe televizionet relativisht të konsoliduar, kanë ngritë zërin dhe po e akuzojnë AMA-n për shkelje të ligjishmërisë, për treg selektiv, për arbitraritet në marrjen e vendimeve, duke fillu që nga tenderat, sponsorizimet që bën AMA që s'ka të drejtë I bëj, sepse nuk prodhon. Dhe deri tek mënyra sjelljes që ka në tregun mediatik shqiptar. Unë mund të them vetëm një gjë, që AMA vetë nëpër dokumentacionin, nëpërmjet dokumentacionit që na ka përcjellur, megjithëse harron që ne s'kemi zaptuar frekuenca digitale, na drejtohet që t'i mbyllim urgjentisht frekuenca digitale. Pra e pranon që në tregun shqiptar ka frekuenca digitale të zaptuara. Kush e ka zaptuar ta? Unë jo. Atëherë, unë natyrshëm shtroj pyetjen. Ore, ky që më thotë mu, lira frekuencën. Nga e merr këtë drejtë? Apo nuk është I Zotit I thotë lira frekuencën ati që e ka zënë, edhe më thotë mu që s'kam frekuencë digitale? A e qënë drejtë falimentimit media lokale? Më falë, zëti Blerim. Më të gjoha, zëni Gorea, me përmendit për të mu informuar më te për sesa për të mirë gulluar. Nësë në përshë në direkt, a jeni ju të informuar të komunikim se përmendat monopolet, oligopolet, dhe unë nuk besoj se këtu ka emra thjesht të përgjithshëm më të përveçëm. Si pas jush, kjo është një trek që ka një regulator për të funksionuar. Unë personalisht e shoh më tepër, nuk e shoh te AMA, apo e shoh te RAMA. Po t'i vem njëre për para dhe kjo është drejtuesi institucionit të AMA-s, më shoh RAMA në të kama. Pavarësisht kësaj, kjo komunikim që ju keni me institucionin mbikëqyrës të tregut mediatik, e shifni që po I bën der një operatori të caktuar, kombëtar, top channel, klan, vizion, kush është ky? Unë përkaloj direkt te kamera, nuk ka gjë sekret. Dhe cili është dëmi që ju shkaktohet ju si operator lokal, që janë rreth 50-60 të tillë në gjithë Shqipërinë, dhe çfarë përfitimi marrin nga pjesa e Luanit, operatorët e tjerë që pretendojnë të marrin dhe frekuencën e vetme që është pra rrjeti frekuenca e rrjetit numerik. O zotri, këtu ka munguar mërusi përbashkët. Kemi dy standarde ose një vlerësim selektiv për të gjitha situatat. Çfarë do të them me këtë? Do të them që
në qofë se mu më vinë 4 shkresa në ditë nga ala, qofte dhe pas i loj arsuetimi, se ti e gazetar mund të kuptoshte, për që mund t'i qohë një subjekti 4 shkresa në ditë. Unë ja përgjigje këtyre, dhe që ditërisht, po këto shkresa më vinë mas 2 ditësh, mas i kam dhanë përgjigje, vinë prapë mas një jave, mas i kam dhanë përgjigje. Unë nuk e kuptoj nofta mëse që që gazetares kjo. Nofta nuk kanë mbrit përgjigjet tue në institucion dhe ta vinë sërish, ta e keni konfirmuar vajtjen e përgjigjes. Mase unë nuk e kam kuptu se që alloj përgjigjet du në këto, me këto shkresa që hartojnë. Kush është po na ndjekin duhet ta din çka kërkojnë këtu. Kush është? Çfarë ka kjo shkrim? Unë problemi s'ka marrë ta kuptoj, megjithëse. Do të gjej, mos është edhe kjo. Ja, tash për shembull konkretisht. Mo më vjen një shkresë. Le të pa një para kamerës, çfarë është kjo shkresë këta? Mo më vjen një shkresë nga një operator i ri i shfrytëzimit të drejtave të autorit që ka hyrë në tregun mediatik. Dhe thotë që un jam ekskluzivi i Euronews-it. Dhe duhet kontaktosh urgjentisht me mua. Unë abitem si qarkullojnë shkresa të tilla njëherë. Nëse ajo është ekskluzivitet i këtij operatori do të paraqesë kontratën për kacën. Jam shumë dakord, por mos i paraqesë identitetin. Ora ti shko paraqitesh diku me kërkuaj certifikat, kërkoj kartën e identitetit. Zoti Goreja, çfarë pretendish? A jeni mbledhur ju si grup interesi? Po, a keni komunikuar me përveç Shllaku se ndoshta po fliste pikërisht për këtë gjë domosdoshmë. E falemton realisht median lokale. O zotri, strategjia që po ndjek ama sot është strategji që bie nesh me fjalën e lirë. Pra bie nesh me komunikimin, bie nesh me të drejtën e komuniteteve për të informuar dhe edukuar, për të marrë gjithë informacionin e nevojshëm që i garantohet me kushtetot. Strategjia që po ndjek ama në këtë rast është e tillë që këto mediat që kanë qenë baza ose fundamenti i televizioneve të sosha, të falimentojnë. Këta e media 20 vjeçare, ka 20 vjetë që paguajnë taksa. Ka 20 vjetë që investojnë në pisë. Se ka ndërtim nga Bashkimi Evropian për digitalizimin dhe deadline-i ka qenë qershori 2015, sa e është te kaluar dhe nga vetama, po? Absolutisht, ne nuk jemi kundra digitalizimit, po jemi kundra formës me cilën po bëhet digitalizimi. Të shi po, me që jua përmenet po themi që me 17 qeshorë të 2015-ës ka qenë afati funit. Për të përmbushur. A keni dëgjuar ju të majnë një përgjegjësi pse nuk u bë digitalizimi? As kërkush nuk ma përgjegjësi. Bile me garanci mund të them që dhe sot nuk janë gati për digitalizimin. Me gjithë se në adresë të televizionëve lokale ka filluar një diversion i papap me shkesa, me presione, me dokumenta, duhet të futesh ke platforma shtetërore, duhet të bësh këtë. E një gjobitur, e një penalizuar? Jo, jemi diversionuar, jemi trysnuar, po... Trysni për çfarë? Ju kanë kërkuar para? Jo më vëlla, thot mërë në kësaj date, në qofë se se bënd, do të gjobitemi. Po staj e kalon, mërë në kësaj date, në qofë se se bënd, do të gjobitemi. Se parashikon ligji ju duhet të bëni? Po, ligji mund të parashikoj që ne duhet të bëjmë. Po, ligji thot që ti do të hysh në platformën digitale. Dhe në strategjin dhe në ligjin për digitalizimin thuhet tekstualisht shu që një platformë digitale duhet të lehet në dispozicion të medjave rajonale dhe lokale. Që kjo është shkelur absolutisht në ama. Për ta bërë më të kuptueshme për publikun, çfarë ka ndodhur në vendet e tjera pikërisht me këtë gjë? Po në përgjithësi çdo vend ka specifikat e veta, po marrin komshin ton. Unë po vendos veten ka ata që na ndjekin. Ju zoti Goreja, çfarë profesioni në këtë rast? Pronari në një televizioni apo? Unë jam administrator i një televizioni lokal, që cënohet të rënd nga kjo lloj procedure që po ndiqet. Një sër televizionit ke dokumentat e tua. Jeni organizuar ju sepse kemi tashmë një grup interesi. Ne jemi organizuar si grup interesi, pra një grupimi për digitalizimin. Pra jemi një grup për rreth 23 televizionesh të ndërgjegjësuar, se të gjithë janë dakord me këtë, 50 sa televizione që janë. Po që jemi të ndërgjegjësuar dhe që kemi firmosur një platform për t'i dalë përballë kësaj situate të papritur se kësaj gracke që na është ngritur. Se ne në të gjitha takimet që kemi bërë na është thënë që kosto që ju do paguani në platformën e televizionit shqiptar do tjetë më ullët se shpenzimet që ju bëni sot. Edhe ju delë realiste kjo? Vitet e para të implementimit tuaj në platformën digitale dhe e më falas. Dhe shumë fjalë tjera të bukra
Që njerëzit që kanë marrë se gjithmonë ajo që të pëlqenë, si thaj, piqen manat në dimër, se jaj unë thë. Edhe ne në duke në pëlqykja, kemi fletë gjumë rahat. Në momenti kur ama bjerë shkresën që thotë, brenda kësi ja fati ti të lidhësh kontratë me të vëshën, në ndërgjëjsohëm shumë këtë vëshëja. Dhe për çudinë më të madhe, kontraktori jo nuk ishe çmim kontratë. Dhe thonte si pas çmimeve të miratuara nga ama. Dhe kur balavajqomi me këto çmime që... Cilat janë të mirë, mund të di të leshiku? Po ja, për shumë, për këtë televizion, ku ne po flasim sonde, duhet paguim rrëtë se... Tarif mujore sa është? Shko, sepse ka 4 prefekture, shko në rrëtë 7.000 euro në muaj, 84.000 euro në vitë, ku të gjejmë në këta lekë? Por këtu ka një gjëtë bugur fare, që ne si grupi interesis kemi qenë pjesëmarrës fare në timin e këty në Kosovë. Njeri ftuar dhe nuk keni qenë pjesëmarrës. Apo nuk ka ftuar njeri më burr. Dhe ne nuk dimë akoma se si janë kalkuluar kostot. Unë kam qenë administrator, kam punuar gjithë jetën. Nofta mund të kisha dhënë kontributin tim. Po nuk mund dakordsohem. Domethën do doja të jap një konsiderat. Qofse shifra që ju thoni është 7000 euro në muaj. Po më vjen vërtet për të qartë se nuk është për të qeshur. Në njërë nga televizionet mund të qesh. Po duke ditur, duke patur disa eksperienca televizionesh lokale, duke marrë me mend kostot e një televizioni lokal dhe interesin e teleshikuesit lokal, që e mbaron problematikën e tij nëpërmjet ekranit të televizionit, që e zgjidh hallin e tij nëpërmjet ekranit të televizionit, ti vësh një kosto të tillë 7000 euro, pak para pagim, se është para pagim, edhe nuk është kthim pas i një investimi, mua personalisht si qytetar i lirë i këtë vëndu, por që me eksperienca profesionale edhe jashtë kufive, më duket e tepruar dhe arbitrare. Dhe më duket një mekanizëm që shkon shumë mirë me qasjen e zotit Çollaku, që tha, mua nuk më shqetëson ama, po më shqetëson rama. Sepse në fakt nuk është ama. Ama është një institucion që duhet të respektoj një ligjë të caktuar. Po për fat keq, këte janë normalisht se sa ligje. Vetë fakti, rasti i fundit që edhe teleshikuesit janë besoj të informuar, është konflikti që ka AMA me përfaqësuesit e disa medjave kombëtare në Shqipëri. Dhe është dialoguar, është debatuar me një leksik rruge të tmerrshëm. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që njëri nga të penalizuarit në thojza ka denoncuar, edhe prokuroria e përgjithshme është paraqitur ke AMA dhe ka kërkuar proces verbalin e mbledhjes. Në analizën time politike, po analizoj politikisht sepse nuk kam parë as shkresa, nuk kam parë as prokurorin që ka shkuar, po kam lexuar çfarë kanë sjellë mediat e interesuara. Ka reaguar më njëherë prokuroria për denoncimin që ka bërë pronari i Vision Plusit. Unë në këtë studio, por dhe si gazetar prej më shumë se 20 vjetësh aktiv në Shqipëri, kam sjellë vëmendje teleshikuesve të këtij televizioni, por dhe këtë tjerë, që ish kryetari i AMA-s ka denoncuar në prokurori kryetarin e AMA-s sot që e ka kërcënuar. Dhe nuk ka pas asnjë reagim të institucionit të prokurorisë. Kurse sot ka një reagim sepse nuk është ligje, po është maliqe, sepse ai që ka bërë denoncimin është njëri afër me kryeministrin. Është televizion afër me pushtetin. Dhe ndaj ka funksionuar. Po ka funksionuar në analizën time politike në mënyrë, populli e thot me shprehje shumë bukur, dobiçe, me dobiçlik, thot populli, dhe duhet respektuar leksiku i popullit ajer. Sepse kanë thënë, një prokuror, si pas raportimi që bën ora, ka kontaktuar me zyrën, ka kërkuar proces verbalin, moshën më të re të mundshme, dhe ka marrë dokumentacionin e një mbledhje. Dhe më thënë, edhe kjo të regon që, thua një më tri, nuk ka qenë dëshmitar, nuk ka mbajtur proces verbale, që në fund të vendoset politikisht zgjidhja, që do të thotë një telefon e Ramës ke AMA dhe ke zoti Dulaku, apo ke AMA dhe ke zoti Ndroqi, edhe zgjidhet gjëja. Nuk respektohet ligji, por respektohet maliqi. Dhe kjo sigurisht do reagim atyre qytetarëve të cilët e marrin informacionin dhe mbrojnë interesat e tyre. Unë e ndjek edhe sot e kësaj dite televizionit tuaj pasere problematika që ju sillni. Ju trajtoni problematikën e qytetarit. Trajtoni rrugën e qytetarit, trajtoni pasrëtinë e qytetarit, sepse qytetari i jep shtetit, pushteti lokal taksa që ai t'ia kthejë në shërbim, jo ti përdori për interesat ti. Ju mbroni interesat e qytetarëve. Dhe tash, për t'ia u dhënë qytetarëve këtë shërbim, ju duhet të paguani plus 7000 euro.
plus rrogave modeste që ka televizioni, kostos për ta mirë mbajtur këtë studio, energjisë për ta paguar këtë aktivitet biznesi, taksës për të paguar si aktivitet biznesi që ka këtë televizion, duhet i jepni ligjit dhe maliqit 7000 euro plus. Ky është arbitraritet i jashtëzakonshëm dhe duhet reaguar. Unë mendoj që këto, domethënë, nuk duhet ti trajtoj me shumë thellësi, me shumë etiketë, janë metoda të thjeshta dhe të pastra për të dhe më bën përshtypje që ndodhin pikërisht shumë larg zgjedhjeve. Pasi në përgjithësi televizionet lokale janë televizione afër qytetarëve, përmendi kolegu, dhe televizionet cilat prekin problematikën e mpret që kanë sot qytetet tona, menaxhimi i tyre, dhe pikërisht në këtë moment ka një vullnet mjaft të madh për të zbatuar ato rregullat e BE-s për digitalizimin. Nuk mund të jetë rastishme, sepse në çdo prag zgjedhje, zoti Goreja është prezant, ka tentativa të tensionimit të marrëdhënieve me televizionet, një lloj presioni i cili kurse tani ka ndryshuar koha. Tani kanë dalë këto metodat më moderne në thonjza ligjore për të gjetur mekanizma të cilat çojnë për fat keq jo vetëm nëse më parë kërkoi që tulej ai zëri opozitari i këtyre televizioneve, opozitar në sensin e qytetarëve, por tashmë ka metodat janë të pastra për eliminimin e tyre. Pra, me këto lloj taksash që u përmendëm, të siguroj që pjesa dërmuese, mos them gjitha, do shkojnë drejt falimentimit, në një kohë që këto hapësira digjitale do të monopolizohen nga një grup medias, të cilët kanë ato orientimet e tyre, pasi t'jemi korrekt, trim shtrembë dhe të flasim drejt. Media momentalisht ndodhet në periudhën e saj më të vështirë. Ndodhet në periudhën kur me këto lloj metodash të moderuara, me këto lloj metodash moderuara, por edhe metoda të tjera underground, media sot është në pikë të hallit. Është ne jemi prezent për fatin e disa gazetarve, për spostimin e tjerëve, për mënjanimin e një pjese tjetër me metoda nga më të ndryshme dhe mos harrojmë se në momentin kur preket media është momenti i kulmor, është prekur fundi. Dhe dakord, kërkohet nga ky ligj, kërkohet me rregullor që zbatohen këto, të pagohen këto taksa. Po mirë, këto njerëz kanë këto televizione kanë sakrifikuar për 10, për 20 vjet në treg. Si mund vijnë këto me një mbas të ligjit në një linjë barabartë me disa të tjerë, cilët janë pjesë e këtyre monopoleve dhe të garojnë? A është drejtë kjo? Nëse do të bëje një krahasim kështu fare thjesht, është si ta kem unë këtë tokën time dhe nesër ti të ma shtetëzosh dhe të më thosh që nuk do të kthej asgjë. Dhe ti kompensojnë këto për këto 20 vjet që kanë bërë. Kompensim lidhje me këtë gjë, zoti Goreja? Faktikisht një nga kërkesat që ne kemi bërë, se siç e kam theksuar në emisionin tjetër që kemi bërë për këtë, është kemi mbledhur një grup televizionesh, pra një grup televizionesh që aspirojnë për interesat tona. Po kur them për interesat tona, këto janë interesa fundamentale që kanë të bëjnë me demokracinë, kanë të bëjnë me kushtetutën e Shqipërisë, kanë të bëjnë me aspiratat e Shqipërisë për komunitetin evropian. Se duke i mbyllur gojën medjave, duke falimentuar mediat, nuk ka rrugë për komunitetin evropian. Ka rrugë drejt kthimit mbrapa atje ku ishin. Dhe pikërisht që bëhet një moment kaq delikat. Ne jemi mbledhur, kemi kërkuar, por problemi është se këta produktet e digitalbit nuk janë vetëm me ato kartët, po janë dhe me në punës shtetërorë, që janë futur si karta në për institucione, për t'i shërbyrë këtyre monopoleve. Konkretisht? Dhe pikërisht nuk ka dy standarte, në qëmë se të gjithë tashmë e din rrugën që kanë ndjekur këto drejt monopoleve, se si janë bërë monopole, duke shfrytzuar hapësirat ligjore, madje duke shkelur dhe ligjin, kanë shitur, kanë futur klientat në morsetën e tyre të interesave dhe kanë detyruar çdo shqiptar të paguajë para për të parë televizor. Krejt në kundërshtim me këtë grup mediatik që ka dhënë lirë informacionin. Pra ne kemi qenë në sfondin e transmetimeve të lira ku çdo qytetar ka përfituar lajmin, ka përfituar informacionin, ka përfituar edukacionin falas. Dhe kjo është betejë
jo vetëm për informacionin, është sa politike, aq edhe ekonomike. Po të marrin vetëm Tiranën. E cënon linjën editoriale, më thonë, kalimin këtë paket? Sigurisht që e cënon. Destinacioni atje është që cënon. Që në momentin që s'ke ekonominë... Pra që këtë të gjithë shka duke fillu nga informacioni, interesat mediatike, dhe gjithë tjerë tjerë nën kontrol. Sepse po ta shikosh shkresën, thotë do të futesh ke platforma shtetërore, pa e politizuar. Dijen që televizionin shqiptar ka qenë gjithmonë me kokë nga pushteti. Edhe kur ka qenë për të... Raman fa premtoj të abondet publikut, po... Vetëm i publikut... Faktikisht kjo dijen. A i thotë futu ke platforma shtetërore. Ndërkohë që këto platforma tjera nuk kanë afishuar çmime. Dhe që sharake që ke grupin ndër institucional, që meret me digitalizimin, s'ka si përfaqësues të këtyre medjave që cënohet interesi. Po ka përfaqësues nga këto medjet e monopoleve, që është zakonisht që sharake. Dhe të mendosh që këto e monopole që lindën nga hiqi, të regon që ne pongrejmë një industri mediatike me një bazë jashtë zakonisht të mangët. Monopole, më falë, Zotë Goreja, monopole në transport, monopole në shëndetësi, monopole në arsim, monopole në gjitha degët. Askush nuk e mendon të që do arrije monopole dhe në media. Dhe më thënë, e thash dhe në fillim, është prekur fundi, sepse nëse këto televizione, nuk për më rastin e Adrianeti, po për bend dhe televizionëve tjera, nëse këto televizionet do të kenë këto lloj taksash, nëse këto lloj televizionet do të kenë këtë bazë ekonomike, dhe nëse duan mbijetojnë, do krijojnë varësi ndaj atyre që do t'i orientojnë politikat ashtu si duan ato. Sepse të jemi realist, varësia ekonomike sjell dhe varësi tjera. Dhe ky është problemi i madh. Ky është problemi i madh, sepse nëse oksigjeni i medias në një farë mënyre vinte dhe nga rrethet, nga problematika e tyre, tashmë prehen këto arterje, tashmë krijohet ajo kanalizimi drejt asaj që përmendi kanalit shtetëror, dhe krijohet një lloj fryme, domethënë që në pamjet par duket sikur po zbatohen ato rregullat e BE-s, por në fakt po luhet një lloj e fliqur pikërisht për të shkatruar këto lloj mediash dhe për t'i kontrolluar ato. Dhe Çollaku? Të gjitha pavarësisht se televizionet janë private dhe ne kemi vetëm publikun, kemi dy operatorët kombëtar të cilët janë ata më aksionet e publikut. Në fakt, frekuenca që ka të gjithë televizionet është pasuri publike. Pavarësisht kontratës që operatorët kanë për ta konsumuar këtë pasuri, kundrejt asaj pagese që bëjnë, dhe publiku ka të drejtë të di, të informohet se si përdoret kjo pasuri, çfarë bëhet me të. A ka bërë autoriteti mbikëqyrës audiovizive ndonjë studim tregu se ç'ndodh me këto operator, cilat janë kostot e mbijetesë këtyre operatorëve dhe sa të drejtë kanë qytetarët që të informohen, të ndjekin dhe të kenë si partner të tyre të informimit pikërisht të operatorëve të qyteteve të tyre. Nuk do të dëshirohet manipulohet ndonjë qytetar i Durrësit, i Shkodrës, i Korçës, i Vlorës nga informacioni gatshëm i operatorëve të mëdhej kombëtar tashmë, që mund të trajtojnë kurse si interesa lokale. Po, të cilët duke dihet se kur do i bëj rradhën në një lajm lokal të futet tek topi, tek klani apo tek këta operatorë të mëdhej, se të shoja nuk dihet, nuk ka lajme, të shoja ka vetëm njoftime subjektesh qeveri i parti dhe mbyllet. Kështu kanë vepruar gjithë qeverisë, si thamë drejt Zotit Goreja, pra çdo qeveri ka dëshirë maksimale të kontrollojë pushtetin mediatik. Ta mbivendos. Turin e dim që aja gazarisë është që lajmi është lokal. Ta mbivendos pushtetin e medjes me të vetin, të përpunojnë sa më tepër opinion, dhe që tha LLAMBI me drejtë që ne jemi rreth 4 muaj 20 ditë nga zgjedhjet, unë kujtoj edhe përvojën nga prania shpesh tek bordet e monitorimit të medjeve në ju keni një eksperiencë, pra kam qenë 3 herë drejtuesi i këtij bordi, dhe në të gjitha rastet, edhe kur qeveriste opozita e sot me dhe majoranca, orientimet e medjave në masën 80% janë me kahje nga pushteti. Dhe diferenca në minutash është maraton e madhe.
vrapojnë atje që ku bëjnë garë me njëri tjetër se kusht ja kaloi njëri tjetër duke I shërbyr pushtetit. Ky shërbim, sigurisht që nuk është thjesht çështje servilizimi, po ka dhe interese ekonomike, ka dhe para në mes, ka dhe përfitime jo të pakta. Ka dhe një ngjarje tjetër, ajo që përmendi kolegu Nura. Është një denoncim në prokurori nga operatori Tring, mos gabojë. Pikrisht, si që tha, mungesa transparencës nga ky institucion që e deklaroi Goreja, ka të bëjë edhe një mbledhje të tjera të cilët një operator tjetër, Oranjozi, ka denoncuar, kur janë bërë mbledhje të panjoftuara. Operatorët nuk janë njoftuar për të marrë pjesë në takimet që duhet ishin prezent kur diskutohej dhënia e licencës së këtij rrjetit, e këtij frekuencave të rrjeteve numerike. Është njëra. Operatori Top Channel ka dy nga këto frekuencë. Publiku ka dy, është një tretë të cilën do të jemi këtu prezent dhe nuk do ta marr publiku. Do ta marr njëri nga dy operatorët e mëdhej kombëtar. E kanë vendosur ata, e kanë ndarë mendjen. Keni informacione lidhur me këtë? Unë kam informacion, kam pyetur, kam pyetur në këto stush në të burimet e mija miqësore të informacionit dhe më kanë thonë edhe emrin e televizion që do ta marr. Është ndarë ata. Le llogjet që bëjnë pazarin në kot. Jo e drejta me informim, jo transparencë njëri tjetër, kanë rënë dakord filanin me filanin dhe filanin, emrat e njerëzve, shbëjmë kot takime aty tha. A mund ta kemi emrin që ta shtoj pas tani? Si mund të flasë për transparencë? Rezultati do të bëhet 3-2. Për numrin e frekuencave të rrjeteve numerike. Shoh një lloj apatie. Pikërisht, më fal. Pikërisht nuk flitet fare as për strategjinë, as për ligjin për digitalizimin. Ku thuhet që një platformë që këta kanë hedhë në trek për ta tenderu, tu ta tenderu në regionet dhe regionale dhe lokale. Një nga kanë neglizhu fare. Kam pyetur një nga ekspertët, unë nuk jam ekspert fort i kësaj metodologjie, le të themi, dhe procedurës që bëhet, u konsultova me njërin nga ekspertët e këtij procesi, dhe më tha që kjo platformë, pra kjo frekuencë rritje numerike e cila po tenderohet për ta marrë njërin nga operatorët, duhet ta bënte AKEP-i. Autoriteti I komunikimeve elektronike. Ai duhet të ishte autoriteti I cili duhet ta hidhte në tender dhe operatorët pastaj duke plotësuar kushtet dhe kriteret e dhëna aq sa ligji përcakton. Ka skele ligjore, do të thonë nëse është kështu. Por këta ja kanë dhënë tenderin dhe e bëjnë mbrapa. Dhe ç'do? Media në këtë situatë është nuk ekziston. Jo, për fat mirë jetojmë demokraci dhe goja nuk ja humbyllin dot shoqërisë shqiptare tashmë, pavarësisht të tërë. Fal marrë. Media ekziston si. Sepse ka rrjete sociale. Kjo është avantazhi, dhe presioni pozitiv. Media ekziston sepse qytetarët tashmë janë të ndërgjeshëm, por duhet të reaguar konkretisht. Media që po kontrollohet, dhe media tradicionale, po është ky fakt që nuk e realizojnë. Media tradicionale ka humbur terren nga misioni I saj I informimit, I transparencës, çdo lloj media duhet të jetë opozitare me pushtetin, kush do të qoftë pushtetari. Do të thotë ju që para nisët faktikisht nuk ka eksperiencën e vetë rajonit. Ka një deformim të llatarshëm të destinacionit. Ora ama është një instrument që duhet të rregulloj fjalën e lirë, duhet të rregulloj të drejtën kushtetuese për informim, duhet të rregulloj rregullat e lojës për konkurrencë të ndershme dhe të barabartë. Duhet të rregulloj tregun mediatik. Në interes të publikut duhet ta bëj, ë? Ama është out komplet. Ama I shërben monopoleve, ama I shërben kryetarit të AMS, sepse çfarë të ndodhi me këtë? Një pjesë shumë e mirë e televizionit do të falimentojnë. Pra do lirohen frekuenca. Këto frekuenca një pjesë do I shkojnë monopoleve, kurse një pjesë kreu I AMS do t'i tenderoj duke ia dhënë Arqiles, Basirit, Turit, Lambit, dhe çdo të ndodhë. Unë kam 20 vjetë që investojnë tregun mediatik. I kam paguar taksa shtetit, kam investu ke punojësit, kam investu ke teknologjia, gjë që nuk njëtë dhe jelët në rovë. Dhe tani duke u futën në platformën digitale, me frekuenzë që ka marrë blerimi, u futën kushtet barabarta. Pse? Jemi të panjohur një treg të ri. Pra, në au që unë kam krijuar në këta 20 vjetë jelët poshtë. Pra, këtu kemi çdo gjë fillon nga zero. Jo me shpronësim, po me shtetëzim të drejtës time. Pra një drejtuar parlamentit apo komisionit të edukimit. Më falë ta marrë deri në fund. Në një kohë, kur dihet në strategjia digitalizimit të thotë qartë që këto frekuencët e lirohen për t'i dhënë tregut telefonik. Pra të rishiten. Dhe shteti përfitoi 20 deri në 30 milion
euro nga kjo. Kurse ajo çka un hum, mbledhet në kanal kundër dëshirës time, për interesin shtetëror nuk respektohet. Ase Berhoxha nuk e shkatërroi pronën. Nuk e konservoi nofta. E drejta e pronës, por nuk e kriston ajo që thash është thelbësore. Pra, ai ka e drejta e qytetarit për të pasur informacionin e tij. Ose ka shkatërruar vetëm të drejtën time për trujt investimin tim. Po ka shkatërruar tregun e medjave, nuk ka konkurrencë kështu. Për t'i dhënë pikërisht për t'i dhënë të drejtën vetes që të rishes në tregun e frekuencave, të rishes frekuencat e tjera. Dhe duhet parashikuar në ligj që nëse kjo do të ndodhë 2, 3, 4 vjetë, sa të stabilizohet këtë treg, që ama të këtë kryu standardin e informacionit, të këtë bo monitorimin e medjave, se këtu ka me mira paradoxe. Paradoxe që gjithë qytetarët paguin këtë televizionin shqiptar. Edhe nuk e shofim. Pa qëka se nuk e shef njëri televizionin shqiptar. Edhe nuk e shofim. Po paradoxi tjetër është që edhe televizionet, kër paguin energjinë elektrike, paguin taks televizionin. Dhe nuk marrin as i lek. Dhe paradoksja që më i madhë është që shoqëria jonë në emër të investimeve, të punësimit, punojësve, me seancat të tëre i ka kushtuar plerave. Që ne s'dim ku të qenë plerat e vendit, po importit të plerave. Sepse ka ky import i plerave, punësohen kaq njerëz, janë bërë kaq investime. Po mediat, sa njerëz kanë punësohen? Po mediat, sa investime kanë bërë? Pra, fjala lirë e drejta kushtetuese e qytetarëve për të informuar nuk krahasohet as me plerët. Po më duket se fjala plerë ka marrë një kuptim shumë universal. Ato fatikisht e quajnë mbetje. Dhe zisë rabosht e shqia të ndarjen seleksionimin e plerët. Fjala për dhënë dhe... Duhet pa tjetër një reagim qytetar, duhet të këto pronarët me stafin e tyre në televizioneve lokale. Falë zotin Ura, ne jemi i grupim që ka lindur se rezultati reakcionit të është i kësaj situatë. Duhet të apër në shenë protesta ekranin tuaj, po u merë dhe drejta e fjallës e drejta e votës, po nuk po respektohen traktatet cilat i ka ratifikuar Shqipëria. Nuk mund bëhen gjërat me vullnet nga lartë pa i konsultu poshtë. Në shoqëri demokratike janë shtetet e së drejtës, nuk është shteti ligjor që vendos partia edhe e bën qeveria. Kështu që pa tjetër duhet reaguar në mënyrë sa më racionale, duke protestuar ekranin, vërën dispozicion sensibiliteti qytetarve. Nga nesër nuk do mere me më me problematikën tuaj kashi bashkisë Durrësit. Nuk do mere me më me taksat që ju pagoni dhe nuk ju kthehet shërbimi. Nuk do mere me më me energjin që ju mungon dhe nuk respektohet kontrata që keni me keshin për të zbatuar atë. Nuk do merë me çështje gjyqësore që kur ju ikën energjia dhe ju vjen me tension të lartë dhe djeg mjetet elektronike, se s'do ketë zë, nuk mund të merret çdo autoritet mediatik qendror me problemet lokale. Nuk do të bie në mend. Çështja është që këto televizione janë nuk po i quaj pasuri kombëtare, po janë pasuri qyteteve. Janë pasuri Adrianet dhe ashtu si televizionet e tjera lokale janë pasuri të këtyre qyteteve. Janë asete të qytetarëve dhe askush nuk mundet dhe nuk duhet që dhe në emër të zbatimit ligjit apo orientimeve të BE-s bëj këto lloj lojrash, unë do të quhet pista, dhe t'i nxjerrë jashtë lojë këto televizione. Sepse de facto këto televizione janë jashtë lojë me këtë lloj taksash. Dhe unë mendoj që jo vetëm reagimi këtyre që preken. Ne përfshin disa prefektura zoti Kallço. Unë jam te sigurisht, po unë jam te pjesa e Durrësit dhe mos harro se Durrësi është qytet kryesor. Dije do jashtë Kosovës. Edhe prefekturat i mbulonin me shqetësimet e qytetarëve. Pa diskutim. Edicionin më gjeografik e kemi ju se sa të tjerë. Minimumi sikur vetëm pjesa e Durrësit të mbulohet, atëre i ke hequr këtij qyteti i cili një televizion ka. Një televizion ka Durrësi. Dhe këtë televizion që ka, këtë pasuri që ka, ti me metoda tjera e centralizon Tiranë
dhe kalon në labirintet cilat e çon drejt azgjësimit. Dhe për mendimin tim duhet të jetë reagimi fort jo vetëm nga këto që preken drejt nga pronarët e televizioneve, nga vet gazetarët, por edhe nga shoqëria, por edhe nga publiku, sepse nëse do të vazhdojmë të jemi indiferent, nëse do themi gjithmonë që shiko ky është problemi i tjerëve dhe nuk është joni, kjo punë do vazhdoj dhe do shkoj keq më keq. Jemi në pikën kritike. Jemi në momentin e monopolizimit të medjave, ta themi me zë të lartë dhe mos dilem fjalët e bukura. Jemi në momentin më kritik. Nëse monopolizohet totalisht dhe media, atëre pushtetet do sillen me qytetarët si mas shefit tyre, pavarësisht se do të përmendim me drejt Arturi që janë rritet sociale e tjere tjere, por më sarrëm se mediat televizive kanë një efekt mjaftë madhë të qytetarit. Dhe nëse do të alevim këtë gjë, unë bilesë kisha dhe një kritik nga naime, jo vetëm nga edhe për opozitët. Nuk është në standartet e kërkuara. Më sarrëm edhe kjo lloj problemi që duket ka që thjeshtë. Është një problem i madhë, sepse të cënohet një nga elementet kryesor të demokracisë nga ca njerës të veshur me kolare, cilët din të bëjnë logari shumë bukur, cilët din dhe të shesin si reforma europiane, por që mbrapa tyre kanë qëllime për asfiksimin e këtyre medjeve, për plotësimin e interesave tyre të ngrushme dhe për mendimin tim janë interesat fuqishme materiale. Zotë Goreja, dakord, kjo është një kusht i bashkimit europian. Si duhet të implementohet procesi digitalizimit, konkretisht, dhe cila është eksperienca vendeve tjera? Ka eksperienca, zotë i. Për shumë në Itali, i është ta në doktheni në frekuenca digitale. I është ta në frekuenca, ka ndru teknologjin, dhe të asmetojnë në digital, po jo të ditërojnë të njërën tjetër nëse tjetër në platformë, pra të gërujtë frekuencën. Por këtu ka i problem shumë të malë. Problemi malë është problemi politikë. Unë shtë të pyetje në thjeshtë. Mirë për të caktu amën e dimë kush e ka caktu. Po a ka në një institucion a person që e kontrolon amën? Parlamentin. De jure parlament. De jure e kontrolon parlamentin, po. Kush janë instrumentat e kontrolit? Jo, këtu duhet opozita të këtë qenë. Këtu ishte, pa ndaj e përmenda. Këtu po del qarë që ama shke ligjin. Këtu opozita. A shë balavajqu ama me ligjin? Sa ama të gjithve i tregon ligjin. Të dobte. Se më të mëjt nuk jam anë. Të dobte nuk tregon ligjin. U që nga 20 shkere sa ndit. Ato në punë si tja i lule dili e fara kungli në përstyrë e gjithë dit. Në atë punë mërë. Po kur mu më ndërhynë sinjal stacionet të tjera, më mbron ama se legët mi merë për frekuencën. Së më mbron, kujt i e blogar, jasë kërkujt. E ku shqeka kjo ama? Dhe të kërrejë se deshët... Shë gjë mund tjetë në falë. Deshët ndërruja dhe të produksionë një uaj, dhe të ju në shikoj i problem. Të shi, këto ju ndodhen pare një fakti, të shi pare një projekti. Ju vetë i keni dhe në një model, ju përmendë të rastin italiana, pa jo? Keni dhënë ju një ide, një projekt që ato të amarin përësysh të diskutojnë, që në këtë vend të varfër me kaq shumë probleme, që shqyqyr që i kemi këto televizione, këto televizion... E përmëndi që parë që nuk janë thjelur fare për të dëgjuar. Jo, nuk janë për këtë ras, po kanë qenë prezent në këtë. Nuk të thrasin shkon, projekti, ligji për digitalizimin është i qartë, bashkë me strategjinë. Po. Ama nuk është marë me ligjin. Është marrë me një prall të bukur për t'i vanë në gjumë gjithë televizionet tjera. Dhe nga anë tjetër ka punuar për qëllimet e veta. Dhe unë e thash qartë, qëllimi amës është t'i shërbej monopoleve dhe t'kryoj hapsira për kryimin e aktivitetit vetë për i licencimin. Me ju është konsultuar, është konsultuar me ju, jo është pjesë e rëndësishme. Absolutisht jo. Kjo është rëndësishme, këtu të ndërë. Kështë të ndërë, ka bot qmime, po leta marroj mendimin, o zotërim. O zotërim, leta marroj mendimin. Jo, ka rëndësikë që të ndërë, do t'ja thush. Mendimin më të ndërë, do t'ja thush. Kjo se kanë shkel këte procedurë, nuk është e vleshme. O zotërim, a i ka bërë kostët pa pa qenë unë, pa i paunë, s'ka transparentë. Këtu fillon probleme, bre. A i ka ndërtu planin e frekuencëve, pa qenë unë. Po zëtëri, unë jam një televizion dorës. E diti që për mu s'ka frekuencë, me dash me transmitu unë. Ta këtejnë digital,
s'ka frekuencë në Durrës. Si ka mundësi të ndodhë kjo? Unë jam i vetmi televizion lokal në Durrës, për mu s'ka frekuencë në Durrës. A e kupton disë që bëhet? Para ne urgjentisht një nevoja kontrolit aktivitetit të institucioni, sepse jo vetëm që ka shkel ligjen, po është hapur përfaqësuesi i interesave të veta personale për të kriju një treg rilicencimi dhe të interesave të medjeve. Por mendoj ju si shoqata, si komunitet, ju mund të kërkoni edhe ligjërisht këtë punë, sepse pa transparencë. Jo, absolutisht po që do të kërkoni ligjërisht. Por e para punës herë kërkon transfuzion realiteti, sepse në është paraqit një realitet i favorshëm, dhe po ne shemi me, po përbalemi me një realitet krejt tjetër. Duhet shkurt transparencë, pra, duhet transparencë dhe duhet përgjësi. Nga po e keni pajtuar edhe avokat në lidhje me këtë gjithë? Është pajtu avokat, i është bërë letër kryeministit, i është bërë... Mekanizme në dokumentarë që... Asaj ministreshës, i është bërë letër kryetarit kuvëndit, presidentit, gjithë institucionave që ka lidhje me këtë. Kam që përgjigje, i është bërë OSBS, Komisionit Europian, sektorit media. E cilat janë përgjigje? Po përgjigje të janë sepse kanë ardhë me qikë vonesë shu, e kemi marë shqetsimin të ujë, por kur të shi po na vje nuk e disë nga se po vjen kjo lëj sindrome, po na kujtojt Lenga Quka rëburë. Po Lenga Quka të pak të kur kishe përmytje, vishte qizme dhe shkot dhe atje, me pas janë njështët. Po këto, ne nuk dum të ngrejmë Lenga Quka nga është. Jo me ngrejmë, po unë po themi fakt, pak të një vishte qizme dhe shkot dhe përfarë. Qa po bëmë, Zoti Lulzim Basha, Zoti Lulzim Basha në raport me këtë zhvillim. Qa loj opozitë përbërë? A i keni që letër Zotit Basha, qa që ndrimi kam bajtur, deputetet e opozitës, qa iniciativet do marrin parlament, dhe opozitës, o Artur, po gjithë deputetet e Shqipërisë, gjithë klasa politike shqiptare, gjithë ato që duhen tyn politikë, duhet i kapi alarmi, pse? Nesë, kur këto media mos ekzistojnë ma, ti zotëri që donë me konkuru për kryetarë bashkia, për deputet, do të marrë telefon nga përmeti, o Thoma Gëllqin, o Sander Frangajn, o atë digital bitqasha, o atë të tringut, a ka mundësi dalu në televizion sot? Kështë halë i malëmër. Kështë malëmër. Në më tonë, kështu të dalë televizion, është për të komuniku me komunitetin. Falë, ti të shkosh atje për me përfajsu komunitetin, ti kërkosh votën që ta përfajsash. Kur ti që në momentin e parë për të kërku votën e përfajsimit, ti të lidhë në telefon me Tiranën. Ora, mund dalu një qikë sot se mund të flasë me zgjazit e minë? Se e regulohet me ligjë, përste, ka... Kjo është kërët qametim. Pra, në qëfë se ishin kryu disa filiza, disa struktura komunikimi, ishin kryu një farë pluralizmi mediatik. Kjo përqohet gjithë tërtorën, po pushkatohet media, më kjo është termi i gjithë kësaj. Media po pushkatohet fjalla lirë. Dhe pastaj, këto truste kanë këthy në biznes, se nuk kanë thjesht media. Këto janë dhe trektar, janë dhe ndërtus, janë dhe pronar, janë, se i kanë edhe për tradit familjare, në fakt, vinë nga familjet pasora. Ta shi që u kanë këthy pronat, po ushtrojnë gjitha funksionet, që i kanë trashgun tradicion. Kjo është edhe ma keqë me vandurët në kokë. Që, po të qikosh dhe eksperiencen europiane, televizionet lokale janë shumë të rëndësishme. Janë shumë të, jo vetëm televizionet lokale, po dhe gazetet lokale. Në rastin e Italisë një funë, janë shumë të zgjeruar. Janë shumë zgjeruar dhe kanë shumë audiencë, sepse hynë, sepse jemi gjithë gazetarë, hynë thellë në problemet e gjithë. Nuk ka mundësi që një media komtare, një media përgjithshme, ty thellë në problemet. Dhe përmeni, si që përmeni Basiu, dhe kaloj shpet e shpet, sepse dhe ato e kanë, atë që kanë atë blokun informativë. Kurse problematika e vërtet delë në media lokale. Unë mendoj që ka një orientim diabolik për eliminimin e kësaj lloj medias që mendoj është probleme më i madhe. Është mungesë demokracie edhe në media, gjithë kjo strategji për ta koncentruar në pak duar edhe mediat, është strategji e njohur në politikë, janë 4-5 veta që kanë komanduar, nuk kanë drejtuar, kanë komanduar të 25 vite, janë 4-5 veta në media që komandojnë
edhe duan ta forcojnë këtë pushtet, 4-5 veta në shoqërinë civile që komandojnë për 25 vite dhe duan ta forcojnë këtë, kjo vetëm demokraci nuk është. Dhe padyshim përgjegjësia e madhe i bie faktorit ndërkombëtar prezent për 25 vite në Shqipëri. Sepse janë ata që kanë certifikuar pushtete, janë ata që vinë europian dhe largohen shqiptar nga ky vend. Largojnë shqiptar në interese, largojnë shqiptar në sjellje, largojnë shqiptar me sjellje ndaj korruptimit. Kjo është gjithë shqiptar me kualitet po largohen. Edhe që do të thotë që është përgjegjësi e jashtëzakonshme e faktorit ndërkombëtar. Në rast se ata do lejojnë një gjë të tillë, sigurisht është një kosto që duhet ta paguajmë ne, por edhe ata vetë, sepse ti mund ta mbash. Më shumë ne se ata. Mos ne sigurisht. Do ta paguajmë, sa paguajnë ata marrin misionin. Po nëse këtu krijohet një krizë, sepse po e mbajtë të kufizuar Durrësin, Elbasanin, Korçën, një moment shpërthen. Edhe shpërthimi ka treguar në historinë e deri tanishme që ne kemi përcjell emigrant sa do të civilizohet kjo. Ne sot e kësaj dite kemi në vend dytë pas Sirisë. Do të çojmë emigrant në Itali. Do të çojmë emigrant në Gjermani. Po, ne, kështu që është kosto për ata, se janë para që paguajnë ata. Është përgjegjësi e jashtëzakonshme e delegacionit Komisionit Evropian Shqipëri që është marrë drejt për drejt me ligjin e OSBE-s që ka kaq kohë që paguhet, që merr lek, sigurisht jo të taksa paguese shqiptar, por i trajton si investime të hedhura në Shqipëri dhe nuk bën asgjë. Sot ne vetëm nuk certifikojmë, ne vetëm vëzhgojmë. Janë ambasadat e huaj e cilat kur vinë këtu habiten sepse u japin çeltat e shtëpisë. I bëjnë komandant në shtëpi. Edhe kur ikin, ikin që si general po të shqiptarizuar. Edhe sigurisht kjo është dramatike për faktorin ndërkombëtar dhe duhet gjej mënyra të reagojë. Pra është një apel i drejtë për drejtë nga i televizion lokal, po është përgjegjësi e Europës. Kushdo që jetë ti, nga një ambasadë që më dëgjon, çoj në zyrën e durr. Kjo që ndodh në Shqipëri, mungesa e mos funksionimit të demokracisë është përgjegjësi e tuajve. Është shumë e rëndësishme ky element. Jo, më lejo, më lejo ta. Do të shollaku po kërkon disa herë të marrë. Jo, më fal, më lejo ta zgjeroj pak me një detaj shumë thjesht. Ke vënë re se kur lëvizin gjërat në këtë vend që ka reagim? Lëvizin vetëm kur del në ekran ambasadori amerikan. Kur ambasadori amerikan thotë që shiko, thotë ky këtu thotë është lirum me të padrejtë. Ose kur ambasadori amerikan thotë që shiko se keni parlament njerëz që janë përfshi me krimin. Kur ambasadori amerikan, vetëm atëre këto reagojnë sepse kanë frikën nga mbrapa. Kanë frikën dhe e din pushtetin. Nëse organizma ndërkombëtar nuk reagojnë dhe për raste të tilla kur cënohet ajo që është më e ndjeshme, që është më e paprekshme, që është më e rëndësishme që është media dhe monopolizimi i saj, atëre ky vend do ketë probleme serioze. Prandaj them që është shumë e rëndësishme që kjo të sensibilizohet dhe të reagohet. Ujë Qëllavu? Besoj se kjo nuk është forë qështje teknike nga nëzitimi i jamas, për është e tërsish politike. Nëse do t'ishte qështja fatësh, ku fish kohorë të vendosur nga bëshkënërën nga Bruxelli, ata janë ka përcyrë e stërë ka përcyrë. Nëzitimi aktual ka të bëj me ata që farë ndodhë me 18 qërëshorë. Pushteti qëndrorë nuk i kontrolon mediat lokale. Sepse në Tiranë e kanë zgjidhur në mënyrë elegante. Në Tiranë ka tre kryeredaktorë. Është kryeministri Rama, kryetari i parlamentit dhe kryetari i bashkisë. Këto të tre kryeredaktorë kanë punishtet e tyre mediatike në institucionet e tyre, nga ku prodhohen kronika, prodhohen lajme, prodhohen speciale, dhe sot gjendemi jo si që kanë ndodhë në tre palëzjet dhe fundit ku shkojnë kasetat e gatshme të kronikave të ngjarjeve elektorale. Po tani kemi edhe ngjarjet e përditshme. Pra 4-5 muaj para zgjedhjeve, prodhohen nga qendrat mediatike që kanë institucionet vet. Brenda kësaj jave ne kemi parë prezantuar nga rrjetet sociale, nga mediat sociale që kreu bashkisë janë kishin një 20 punonjës mediatik në bashki. Kishin një mega drejtori atje që ka shumë televizion që shikani 20 vetë në redaksinë e lajmeve. Ky televizion shikani ky shikaj gjithmonë. Por edhe televizionet më dha i konkuron me numrin e njerëzve në redaksinë e informacionit. Pra, do thonë se ti je gazetar ke bashkëpunim edhe me BBC-n, siç ka mund me rjet tjetër italian. Është habiten kolegët tanë, ku shofin del kryetari i partisë dhe ka 10 televizione që transmetojnë live. Dhe kjo, ata janë habitur ku kanë ndjekur 20 janarin këshu, dy kolegët mi, njëri Ansas,
si është e mundur një gjë ti, nuk është gazetari kjo. Kjo është e kaluar tash. Në fakt befasoi e bën qeveria, e bën kryeministri, bën dy takime në ditë me regji qendrore dhe televizionet nuk transmetojnë gjë tjetër atë që i përgatit. Pra nuk ka gazetari më, ka parafabrikat lajmi. I parafabrikon si pallati dikurtën verit, kryeministri, kryetari bashkisë, kryetari parlamentit, pse jo dhe kryetari i Partisë Demokratike dhe vjen lajmi që duan ata. Unë të dua të shkoj të regjistroj diçka, ore ai madje i jepen edhe lajmi që janë përgatitur para 3 ditësh dhe transmetohen se është të mërshtë, është të mërshtë, ka edhe diçka. Është të mërshtë duhet treguar, edhe kjo të merr frymën fare. Se ky nuk e ka bërë dot transmetimin live. Televizioni lokal nuk bën dot transmetim live. Bën një koment fund, e merr videokasetën kur s'ka lek, kur ka lek, ama ky merret me problemin në mënyrë origjinale, problemin lokal. Artur, ka një problem më serioz që ne kemi mjanuar, lutem. Ka një problem serioz. Po flasim ka 2 vjet drejtësi, reforma, që reforma, dallavere, shumë tjera, vettingu, se është një fjalë blektorale, seleksionim, filtr, pastrim. I drejtësisë, i politikës. Ore, pse nuk e bëjmë këto edhe në media? Po. Hajde ta bëjmë këto vetting për të gjitha pushtetet, se katër. Legislativi, ekzekutivi, drejtësia dhe media. Këto kemi emëruar katër kolonat e pushteteve që kanë ndikimin maksimal, vendimare maksimale në çdo lloj shoqërie. Atëherë, a ka mundësi, sepse shkrirja e pushtetit politik me median është më në nivelin maksimal. Pra ne i dim mund të ketë edhe aksione politikanë të caktuar nëpër media të caktuara. Atëherë, a kjo para, ky investim, sepse nëse ka para kriminale në një media, çfarë do presish? Fjalë të lirë, transparencë, të luftojmë krimin, të luftojmë korrupsionin. Se cili prej nesh na ka ndodhur që në çështjet caktuara që kemi investiguar, kur shkojmë për televizion, a man, të ketë vëllai, mos na hap telashe. Nuk e dua këtë lajm. Po çdo të njoftimin e një institucioni. Këto po mbyllin dhe dritaret e fundit të televizionit lokale, po e mbyllin, kupton se ku ka rrit puna këto po. Një grupat kapilar të Birisë Medjave. Nëse pyet zotin Gorea ose zotrin që janë aty te televizionet, se si e keni përballu deri tani këto televizione, jam i sigurt që ato e dinë se si. Arakiri kanë bërë, sepse kanë majtë ato punonjësit me shpirt në mbrëdhën kanë sakrifiku që ky qytet Durrësi ose këto që e shikojnë Adrian të kenë një televizion që shkojnë darkë dhe shikojnë dy lajme, shikojnë një emision që po bëjmë ne këtu, që shikojnë këto duan ta mbyllin dhe këtë dritare dhe ky është kjo. Ka një problem tjetër, nuk duan krejtë ta mbyllin, po çdoan të bëjnë. Ti ke pronar media ashtu që vendosin kush do të jetë deputet, kush do të jetë drejtori policie, kush do të jetë drejtori tatimesh, drejtori doganash. Pra, këta janë bashk vendimarrës në pushtetet. E kanë lënë median, e kanë lënë informacionin, e kanë lënë programin, e kanë lënë misionin, e kanë lënë fjalën e lirë, e kanë lënë hallën e diqytarëve atje. Ai ka hallën e pallatit, gataçelës, të planit urbanistik. Pra, pronarët e televizionit kanë hallin e parkingjeve, të kioskave, të planeve urbanistike. Po kjo është media. Si marrin lekët qytetarit? Pra si ta rrihen? Si ta rrihen qytetarit? Ky është halli. Ata për këtë hall punojnë. Ka dhe e kapi Basiri është një element shumë i rëndësishëm, është një element shumë i rëndësishëm. Televizionet lokale. Televizionet lokale. Gren problematika ato televizione që kanë bazë parimet e gazetarisë, se mund të ketë dhe tjera që përshtaten me pushtetet, por ngren problematika që ndoshta nuk guxohet të preken qendër. Unë do marr një rast shumë thjesht që dhe televizionistët na kuptojnë. Personalisht kam një eksperiencë në një televizion kombëtar, një televizion kombëtar. Në momentin që unë përcillja informacione problematike që vinin nga qyteti im, nga atë çfarë ndodhte, nga problemet që kanë të bëjnë me abuzimin apo dhe çështje tjera, atëre në një moment që u ndryshuan stafet, që ndryshoi politika, u bloku dhe mundësia që unë ta jepja këtë informacion edhe nuk e jepja dot më sepse orientimi ishte i tillë. Atëre në këtë moment është bllokuar fjala e lirë, jo se u bllokova unë. Por duke bllokuar qytetarit. Mora një rast individual. Që është për një person, po të blokosh një televizion lokal i cili përcjell informacione të tjera, sepse ti me letra nuk e blokon. Atë ligjërisht nuk e kap dot, sepse thotë un kam këtë lloj ligji, kam ligjet i kopshisin shumë mirë, edhe pavarësisht nga ato. Po ti zbatojnë ligjet nuk bëjnë kështu, jo. Por jo në sensin formal. Por kur ti vendos aty një taks të papërballueshme, që në atë moment ti e ke vrarë atë televizion, e ke ekzekutuar atë televizion.
Dhe ja ke dhënë dikujt që i ka ato milionat e dollarëve, i ka për çështje tjetër, por merret edhe me këtë punë. Uzinura? Jo, ajo që mund të thuhet, sepse ne nuk kemi, do ishte mirë të ishte dikush nga AMA këtu, se po flasim për AMA-n pa e patur. Për ftesën e specialistit, ju personalisht po na dëgjuaj, keni ftuar ndonjë nga AMA për të qenë pjesë e emisionit? Fatikisht ka patur ekspertë që kanë folur për procesin digitalizimit, solist. Nuk kanë planuar që të bëjnë debat. Ky është, nuk kanë planuar të bëjnë debat. Ky është problemi më. Kjo është tmerrshme. Domethënë ne flasim gjithë, sjellim një problematikë. Dhe duhet të kishim zotrinë përballë, unë jam i hapur po ftove me zotrinë përballë vi përsëri, ftoj zyrtarisht, të flasin, të sillin argumentat e tyre. Dhe sigurisht pres si lexues racionali politikës, për ata si lexues racionali politikës pres nga opozita, sepse kjo është fryme e pushtetit, nuk është fryme e opozitës, e gjithë ky organizim mund ta analizova politikisht më parë si funksionon, pra është qartësi e pushtetit, pres nga opozita të reagojë. Opozita ka kryetarin e Komisionit Medjeve, zotin Gjenc Pollo, ish ministrin e teknologjisë, duhet patjetër është afër medjeve, është një problem. Ishte pjesëmarrës në një protest ditëve të fundit. Po, ishte përke bashkia, pjesëmarrës me rastin e Ora Newsit që bënte protestën. Po, jo, nuk duhet të nuk Ora Newsit. Duhet ke Adria, duhet ke Tirana TV, duhet ke TV Polonia, duhet ke një, duhet i thrasi zotrinë në media, të ketë edhe kolegun tonë, cilit për ndjerin probleme sot zotin Alfred Peza që është nënkryetar i Komisionit Medeve, unë paragjykoj si të pafajshëm deri sa të ketë një vendim gjykate, gjitha janë të stisur, kështu që duhet edhe ai të japi mendimin e vet, edhe të dëgjohen palët, edhe në qoftë se rezulton kjo që thot zoti Goreja, që ai ka punuar jashtë ligjit, ai le të shkojë në gjykat vëlla. Jo, ai le të japë llogarinë në gjykat. Or zotni, ky është edhe denoncim. Por u gjithmonë shtroj pyetjen, kush e kontrollon AMA-n? Parlamenti. Por parlamenti. Po ta kishte kontrollu parlamenti, nuk bota AMA këtë që ka bërë zotëri. Duhet i drejtojnë ju parlamentit. Ta thrasi parlamenti në interpelancë. Deputetët e Partisë Demokratike dhe thonë, çfarë akrobacirash po bën? Në fakt ditën e martë kena një seancë dëgjimore në media që kena ngritur në komisionin e medias. Shumë mirë. Që do t'i ringrejmë prapë. Tëre kjo. Po ti bashkëngjitesh me të televizionet kombëtare? Fishave na ata shëtojnë. Po unë do t'i bashkëngjitem me çika ditë shqetësimit atë për ndërkombëtarët. Po dëgjosh në një emision televiziv një politikan që është shumë popullor, po ja përmend emrin. Unë po ke gjithë vlerësohet si politikan i drejtë edhe... Dërshej. Pa, e di që tha? Si sa mirë njofë politikanët. Po, po të ndigjojmë, tha, këto ndërkomtarët, vit për vit, ose zgjedhje për zgjedhje, thajnë, zgjedhje nuk qenë absolutisht të mira, po kemi bo për parime. Po tha ka 26 vjetë që themi kemi bo për parim. Në shablon dhe më thënë gjithë. Po kemi ngellë po prapa të kuës, atëherë që bëjmë ndërkomtarët, justifikojnë rogat që marë. Jo, Goreja, që bëjmë të Breja. Jete kjo element në kundë. Ose Breja ndejti fjeti gjumë dhe i dhashi, sepse i dha prioritet reformës në drejtësi, ose Breja nuk është për drejtësi. Ose Breja është për zjedhë. Ka shi kur i propozohet i qka e konkrete, thos s'ka ko. Po është turp në cikit, mare, valigjit e cikit. Jo, këtu jam pjesërisht dhe kort, jo plëtsisht. Faktori ndërkombëtar për fatin ton të madh, për fatin ton të madh, sidomos faktori amerikan, po e shpëton këtë vend, ose deri tani të paktën e kuptoni, po preket media. E lidhni edhe me presidentin e ri. Sa herë del ai ambasadori amerikan atje, këto zbrapsen dy hapa. Kul del tre herë, zbrapsen tre. Po nuk duhet presim gjithmonë daljen e një ambasadori. Ky është një realitet. Apo kërkoni, ne kemi gatuar të realitet. Apo kërkoni ju realitet të kontar. Ky është presim kontar. Do presim vetëm daljen e një ambasadori. Ola dalin katër gazetar protestojnë përballë kryeministrit me katër tabela edhe e detyrojnë transmetim live atë kolegun e tyre. Kështu duhet bërë, nuk duhet prapë dali ambasadori dhe kur ambasadori dali. Se dhe ambasadori këtë dilte për ditë në një periud, në një periud, ditë për ditë. Pas ta i filloj, thoshte, pas takimeve zyrtare, thoshte, interlokutori im është qytetari. Pasaj humbi 4 muaj. Në pikpamje teorike. Po punohet për dalje dhe problemi ekzekutohet. Basir, pikpamje teorike ke shumë të drejtë.
ky është realiteti këtu më zotëri. Këtu med, edhe vetë media nuk guxon prekit çështje që janë shumë delikate. Unë mendoj se problemi më i madh joni është pritshmëria jo. Ne presim më tepër nga jashtë, presim çfarë do bëjë tuaj, çfarë do bëjë eksperiencë personale. E mban mendi se ke mosh krizën e 97-s? Pa diskutim. E mban. Pa diskutim. E mban mendi që ne kishim FMN-n, kishim Bankën Botërore atëherë siç e kemi edhe sot? E unë në 2000 ishim bëj një emision për firmat piramidale dhe ftoj drejtorin e fondit monetar ndërkombëtar në Shqipëri. Edhe i them, o zotëri i nderuar, i nxjerr një raport të PNUD-it ku të gjitha parametrat makro dhe mikroekonomik të Shqipërisë në dhjetor të 96-s ishin optimal. Kishin marrë komplimentet maksimal të autoritetit ndërkombëtare të këtyre ambasadave, fondit monetar. Edhe i them, mund më shpjegosh ti zotëri si mundet për 3 muaj gjithë parametra të bien pikat edhe ne të kemi një krizë financiare, e di ti çfarë përgjigje dha ai? E merr dot me mend. Jo. Çfarë do fantazi të kesh nuk e merr dot me mend. Ai tha nuk kam qenë unë drejtori i FMN-s. Pra kishte ardhur në titull personal në studio. Edhe merr rroga maksimale në atë vend. Kishte ardhur në titull personal zotëria në studio. Mirë, po nuk do ta përgjigjësojmë sepse jo, nuk po e përgjigjësoj, po vetëm pritshmëria jonë është shumë e madhe në ndërkombëtar, nuk janë nga vetë. Jam pse? Jam dekatar një soi si ne. Sepse problemi është brenda ne. Pra e që thot, momentin që ne, momentin që kjo opozitë nuk reagon, momentin që ne nuk e kemi forcën civilizuese për të reaguar nga padrejtësia. Sa e paraqiton ti më hajde të reagojmë. Ne po reagojmë. Po flas, po flas për gjithësi. Zotria me grupin e interesit do shkojnë në komision të medias. Por unë po them në Europë, në Itali dalin katër veta protest me tabel. Shumë më ta bëjmë edhe këtu. 22 operator televiziv lokal. Ta ndjerin me gojnë në bëllur veten atje, 24 orë. Shkojnë të dere parlamentit dhe rrinë aty kur vinë të potet. Mos i lejojnë të hynë në parlament. Dhe qytetarë me kamerat e tyre dhe të jeshin sigur që të ndalojnë ata. Me herë. Të ndalojnë që kemi ata. 22 kamera. 22 televizione, 22 kamera ditën e ajte. Tek dere parlamentit. Zotrit ndëruar, me ka një pankartë, ne jemi të ndëshkuar nga autoritetin mikqyrës audiovizive, pretendimet tona janë 1, 2, 3, 4. Nëse kërën qështet këtyre, po problemi është këtu. Problemi është këtu që këtë ka një takim të një edhe për të diskutur. Po shpresojmë që reagimi i Komisionit Medias edhe i Parlamentit të shërbej operatorëve për të përmirësuar këto problemet, për zgjidhje dhe jo për të trashur problemin. E keqja fillon që këto mërë, një drejtori digital mi të saktohet kryetari Amës. Ka konflikt interes. Ka konflikt interes i pasër. Po më dërgomtare që në shpëtojnë e ti lambis me të ka. A e di dhe ku ishin ta. Kjo është konflikt interes, kjo është problemi që... Ku janë këta? Këta që merën me macet, me qenëse. Nuk lejnë me i vraj qenë bashkia se janë drejta dhe kafshve. Nuk është aksioner të digital për që ne e paraqykojmë. A i do se civilizim që ta... A theti që produkti televiziv është promë publike. Po, sigurisht. Ate rësit që ka interesin e tyre këtë gjë. Jo, nuk është aktualisht. Produkti digitali duhet këtë kushtet të saktuara se përë është provinë publik. Ate rëturi, 22 televizione, qofshin lokale, i kanë 10 gazetarë që investigojnë ku janë interesat e digitalbit, ku janë të klanit, ku janë të vizionit, ku janë të këtyre, dhe ti bënë transparente për gjithë qytetarët. Ja, zotri, kush vendan interesat, ku është monopoli, ku është klienti. Policia elektrike, policia financiare, gjeneral. Po jo, po duhet, po sigurisht, edhe këtu... Shtë televizion ka i zëtë gazetarë, 200 punën në punës shtetit i sulen kuriz me jërë, vëp me jërë. Se kështu është ndërtu. Ore, të shkojtë të parlamenti, të OSB, të ambasatë amerikane, të misioni bashkim të Europian. Sepse gjdo mekanizm që shërben pozitivisht për të zhjithë të problem, duhet konsumuar. Nëse ne do presim në bashkë me reshjet të dëborës të navi dhe zhjithja, do jetë dhe në temperaturë... Në dhe, unë jam i vëmëndshëm me takimin e median, pres nuk di që të themë shumë, pres që ketë një reagim pozitiv nga parlamenti, sepse ama është autoritet në varsi të parlamentit, janë të zgjedhur zotrinë aty nga parlamenti, i japin llogari vetëm atij. As ministres ninjës nuk i japin llogari. Janë të ndarë pushtetet. Kështu që pres që komisioni... Po profesorët e opozitës tek AMA kanë kontaktuar me ju që për a bërë këtë prezent të problem që mbas ata nuk kanë qenë dakord që kjo paket tarifore e ardhur tek ju ka pasur rezistencë, ka pasur... Nëse ka pasur ideje, ka qenë sekret, kjo vetëm këmgullja jone ka marrë. Pra ka ardhur vetëm shkresë të kryetarit? Me jera më pa jera kena marrë. Ka ardhur vetëm shkresë të drejtuesit të institucionit? Ka shkresë që të regon që ju duhet paguni 7.000 euro? Jo, më kemi marrë buletin e çmimeve që kam miratu AMA. AMA kam... Dhe po t'hysh ke faqja AMA-s,
nëse mund ta kem publikuar tash, po thuash vetëm aq që mbledhën e datës 26 gusht, ama miratoj tarifat e atyre. Edhe i nxjerrët tarifat se ishin. Që nxjerrët tarifat, tarifat kemi marrë kështu. Që është legalisht. Edhe kjo është mungesë transparencë. Por nuk ka si të ndërtohet një kosto duke mos qenë unë prezant, që unë do ta paguaj koston. Që këtu fillon. Televizioni shqiptar i konsumon kostot. Edhe ja paguajmë ne. Ne i paguajmë ama i mirat ton. Pa prezencën ton. Po pse duhet paguajmë për një strukturë që unë nuk e miratoj? Ora, unë nuk e konsumoj. Nëse ti thu makina, një makinë me motor 2000, shargjo 200 litra naftë për 100 km, unë them jo vëlla, shargjo 200, shargjo 10. Keni argumentet tuaja domethënë, se si. Argumentet lindin pasi janë transparente problemet. Jemi në limitet kohore dhe nga një mesazh të fundit, zoti Kallço do të nisë. Mesazhi im i fundit është ky që kjo është çështje e hapur dhe që do ndiqet sepse preken direkt interesat e dhatë parë qytetarëve. Ju hiqet e drejta për një dritar informimin në kuptimin e dritarës, jo në kuptimin e frëngjisë e cila kontrollohet nga ato që duan të kontrollojnë. Zoti Nura, un personalisht do t'i bëj apel qytetar profesional opozitës, se jo drejt për drejt zotit Pollë, sekretari i komisionit, kemi bashkëpunuar me Pollën në gjitha nivelet dhe historinë politike të tij me mediat, ka pasur vazhdimisht marrëdhënie të mirë me mediat, pra ka qenë disa herë në studion e mia, edhe atit personalisht, që të bëj transparente çfarë është bërë. Dhe kush ka shkel ligjin, të shkoj përpara gjykatës. Gregoria, u them që ka ardhur koha që ligji duhet merret me anën. Sepse në AMA punojnë njerëz që janë të barabartë para ligjit ashtu si dhe ne. Pra ligji duhet të funksionojë edhe tek AMA. Të Çollaku, për ta mbylluar. Për shkallëzimin i dhunës ndaj medias është një alarm shumë i keq dhe shumë serioz se çfarë na pret më tej kur mbyllen për ditë më tej për mundësi alternativa dhe dritare për të zgjidhur probleme, për të zgjidhur halle, për të denoncuar të lashe që ndodhin çdo qytetari. Dhe ky duhet të jetë një emergjencë qytetare. Dhe opozita duhet të reagojë në për këtë grup interesi të madh, duke thirrur në seancë në komisione parlamentare drejtuesin e AMA-s, në seancë plenare duke bërë një debat serioz për çfarë po ndodh. Nëse ne nuk reagojmë dhe jemi gojë mbyllur nesër, majoranca kjo sotmja, apo jo nesme, mund të bëj çfarë do të ketë dëshirë me qytetarët shqiptar dhe ne do të rrashkasim me shpejtësi të frikshme drejt Shqipërisë së vjetër, Shqipërisë së para viteve 90. Zoti Çollaku, zoti Gorea, zoti Nura, zoti Kallço, ju falenderoj që u kishte sot në emisionin Kënvështrim. Faleminderit ju. Të nderuar të shikues, ky ishte Kënvështrim sot në Radio Televizion Adrianet. Të ftuar ishin zoti ARQILE GOREA dhe gazetarët BASIR ÇOLLAKU, ARTUR NURA dhe LLAMBI KALLÇO. Në fokus të emisionit sotëm ishte pikërisht liria e medias, duke fokusuar pikërisht tek procesi digitalizimit, apo zbatohet ashtu siç duhet nga AMA apo jo. Unë do të takojmë sërish në emision të ardhshëm, bashkë, natën e mirë.